Shfaqa e radhës që do të vijet në skenën e teatrit Skampa do të jetë u qumështit. Kjo vepër do të vijet në në e Armand Boros dhe protagoniste kësaj vepre do të jetë aktoria e mjër njohur e Glaceno. qumështit do të jetë premier në qëndrën e artit Skampa. Kjo shfaqa është pjesë e triologjisë të mbjetuarve ata hymë patrokitur dhe domino. E veçanta kësa e kësaj vepre është se 33 personajët do të vind të interpretuar nga një aktor, për këtë arsye edhe përgatitja do të jetë serioze për e të parë në këtë sken kam hipur me ata ynë patrokitur për para një viti është ë uh, pjesë e një triologjie, dhe mua më vjen mirë që po vim me pjesën e dytë të kësaj triologjie, domethënë udhë e qumshit është pjesë e trilogjisë të mbjetuarve me ata ynë patrokitur edhe me uh, dominon Pa tjetë ka qëtë një kujtim shumë të bukur me prezentimit tim të parë në këtë skenë, ruaj një emocion të jazda edhe për pritjen që i bërë publiku, edhe për një diskutim e një debat godja interesant që u bë pas shfaqjes. Skena vetë më kalën një, një letëtemi, një emocion përsa i përket mardhënjeve me, me publikun, vetë stafi i gjithë teatrit, ka që një staf shumë mikë pritës edhe bashkëpunuës, Dhe jam i lumëtu që vit tashmë me një pjesë të dytë tashmë si produksion i teatrit Skampa. është një teatrë që për mua ka një rol të rëndësishëm në, thëmi, në formimin tim artistik. Një dhe që në përmjet një personajë që e marim nga një periud dhe caktuar, i fletë kohës, i fletë realitetit të sotën. Si për posëm le themi mesajëve, kjo vepër për mbarte edhe një, një vëshështit të lartë se i përket interpretimin në skenë. Uh, mund të them që është ndër të pak të tekste ku aktori vjetë vërtet në një letemi një ngarkes të totalit uh, të të mjeshtërisë të aktorisë, sepse duhet që brënda dhe themi një orë dhe minuta qërë kore, uh, të kaloj në lukurën e 33 personajëve. Jo me qëllimin për të, të sjetë personajët, por edhe për të mbajtu qëndrim dhe këtyre personajëve. Për aktore në Glaceno, emocioni i të interpretuarit në skenën e teatrit Skampa është i dyfisht. Unë uh, jam duke vënë një shfaqe të Armand Borës, uh, autor dhe regjizor i pjesës Udha e Qumshtit, me uh, dhe në teatrin Skampa. Parë se e i të filloj uh, rekonstruksionin. Uh, jam shumë entuziaste, unë e dua shumë këtë skenë, uh, heraj fundit, kur kam qënë këtu ishte në festivalin, në kuadrë të festivalit të teatrove para disa muajsh, më dha një emocion të pa përshkrua shumë, të pa përshkrua shumë, e, e, e dua shumë të skenë. I rikëthejmë prapë me dëshiren më të madhe, më emocion shum, me emocion shumë, me zi po pres të performoj para publikut, para spektatorve, më duke cikur si i shikoj të gjithë këtu tani. Edhe dritori qëndrës e artit shprejët se Udha Qumështi do të jetë premjera e radhës që do të pasoj njësjën e sezonit të ri artistik në qëndrën e artit. Puna ka njësur në teatrin Skampa për njësjën e sezonit të ri artistik përsej përket teatri dhe shfaqeve teatrale. Udha e Qumështi është shfaqe a mëri që ka njësur punën të teatrin Skampa, është mëri gjitë. Armand Boros dhe interpretohet nga Egla Ceno. Êshtë një shfaqe me 32 personaje të cilat interpretohen vetëm nga Egla Ceno. Êshtë një shfaqe shumë e bugur. Êshtë një shfaqe që dhe ne gjithë po e presim me padurim që të vit dita e, e, e premierës. Besojmë që nga java 2 e shkurtit, ose maksimumi java 3 e shkurtit, shfaqe është për publikun e qytetit të lëbësandet. Êshtë një shfaqe që ne do të alëvizim, do qërkullojnë gjithë Shqipërin dhe në shumë qytetet tjera, të jetë publikut të prezentoj vetën si teatrë i skampa dhe si, si produksion, se besojmë do të jetë një, një shfaqe shumë afër publikut dhe me një tematik specifike të ndjeshme për Ardashin, ku që e do jepet. U dhe qumështit do të njitet së shpeti në skenën e teatrit Skampa në Elbasan.